Unë nuk duroj me mprek në vlazit shqiptar kërkush. Se ka të një farë budale, që nuk di shko ka foli. Më ka si të rastin një të pame, kom shkue, a i njoni pa, Shqipni e kona, thash po valla në Shqipni. Pa valla i kjo popull i Shqipni, që shishin pre, thash valla i mirë, ka punojnë, ka gjadnojnë, i kanë përmotu për venet, ljopëve, dhive, ka jetojnë mirë vëllë. Pa valla i thanë popull i Shqiptarë, në tokë Shqipni sa 50% sa ishin të poshtë. A që ka shronë ka arë, si bashterëm ka arë parasynë, pëse ne folë atë janë? Thash pra du me dhe ka dzojtë bisetë. Thash edhe musa harokë kurë. Shkajmë ka thonë, ta pojtë. Thash i shko një mret një kohë, thash edhe pas ka pasos, se qdo në rrinë, si bote partis, i likvidon disa një rëzjeli, edhe pas ka pasos, me i vra krejt meqin. Edhe pas ka pasirë ministrin e marshim, thot krejt shka kot meqin më rëthin të mërtnis, me një bashku këto. Edhe shkun, ko shkun, tha, Qërë tha, që të kushtë të kini, si nuk e dini, që ta, dhe gjithë dhe krytja njërë. Edhe, ja qiti dy bolica. Bolica që në qipte, nuk më është mi da qëla, është aja, qëla, është aja. Tha, si nuk e dini, qëla më njona, edhe e bia, krytë kom njërë të tonë. Ta dhe kishë në fa morë gabim, se njona i shkonë me vogët, e bia i shkonë me zhvillune, me modhe. Edhe murën të apjellë, e vdi pjaj tha një në nënë përgjegjës, jo të tonë si të bërë, që ja qëllon i pahirin me jo. Edhe e vendosin që që kjo e modhja ka bërë të voglën. Thanë që kjo nënë, që kjo vjeja, se këni qëlluja, hoj që kujtë këtë, i prevë, i gëjnë. Edhe tashmas do dite, për i thot, a petë, a ka metë në i meqë, më thot një orë veqë o largë. Thot, ku dhe tjetë më shku më aprun, edhe dhe të rrgun i aprun. Po ku i aprun, dhe a keni shaj ka qëtë shokë, fa po. Fa pishe që të dy bëllica, fa po. Fa si nuk e dine cila nona, edhe bia, edhe ty kujtë ka më shajë. Fa po, rrna, për zëtëni. Fa shtini bëllicat maher. I shtini bëllicat maher. Fa bitë ma një hutë portë, që se më dhejë. Edhe ja qëjë. Pshelit dhe në ashtë, të hipi unë bolica dhe në përplehë, marë, dit, e, vip, e, vip. Kërë lëdhen që smujten bolicat me boli vizje, karka, mikëshur shpirt, nëna shkaj është ti një kryt në qështarit, e bia shkaj është ti një kryt të gjinët. Qeli dhe në tha, urno, mret, fa qaja është nëna që kjo bia, fa që dora, fa me të vërtjet kokë i meqim, edhe je zavant më të me. Fa që ti më rëburi, fa që kur të kapi zori, të kapi vrasa, të kapi dhënimi, të kapi dajaki, të kapi djegja, të kapi si në rash ka unë shpinë, ku është ti në krytë veç të nona ti? Tërë pa për ti më ta mi e kush këtë fjallë. Dhe jëmë që u tha zotë i vlashë, nëshë dhe jëmë që u konë, dhe jëmë bashkë.